Eliona shijon pushimet me Klodin, ndan momente romantike. Eliona ka tërhequr vëmendjen e ndjekësve me një set të ri fotografish nga pushimet verore ku shfaqet duke shijuar ditët pranë detit dhe duke reflektuar atmosferën relaksuese të sezonit. Në fotografitë e publikuara në rrjetet sociale ajo pozon me bikini të zeza duke vënë në pah linjat e saj dhe formën e mirë fizike. E kuruar në çdo detaj, Eliona duket në super formë, ndërsa sfondi me palmë dhe deti dhe perëndimi i dielli i jep fotografive një tjetër atmosferë tropikale. Mes imazheve i bie në sy dhe një selfie në det, ku ajo shfaqet pranë Klodit. Dyshja pozon e buzëqeshur duke ndarë një moment të ëmbël gjatë pushimeve. Kujtojmë se pak kohë më parë Eliona dhe Klodi zbuluan publikisht se janë në një lidhje, duke konfirmuar lajmin që prej kohësh përflitej.